Lëndëruar shikus dhe të lëshiku. Na im. E hangra vetën me këtë zonë. Ate! U që atër atër. Pa hum burkash të që. Atër të ndëruar shikus, kërë me debatin tonë politikë që son të ndëruar komandant dhe shumë indi. E din të gjithë se në skene politike, po ndodhën disa gjera shumë interesante. Njoni dhe me hi, tjetëri po delë. Son të e morën vesh, apo hin, apo del, aspo del, apo shkon, apo vjen. E thrasim në sken Jakub Krasniqi Kupen. Hajde, bas Jakub. Bas Jakub, a mujte, a mdove, ishte erdhe. Rema me të partina i kënsh. Po, po. Mos me mos me na imin. Që ty, ha? Po, është të Bas Jakub. Ma imin për qësë. Bas Jakub, kohën e fundit, ka ndodhë disa levizje. Ndodhin Kosovë është me ndodhi, ndodhin Sanit, po prapë se prapë botë mirë. Shumë të kërëra ta pej zyrtarëve të BDK-s. Shë. Shumë, tha që theme. Shumë buj. Edhe për rritin pak. Edhe për rritin ka pak, ka më mirë. A ki mene me shku, a se ki mene me shku? Do jetë nuk për flasë fillim, se zakonisht hitet kënotë në fund, edhe nështë për duhet fillim se dhëtë me shkuën, kështë që pak ma vëndë dhe të flasë me ma gjënsisht, kështë që falim dhe, rem që dënë shkës, se unë këtu jam. A të herë, paske që të cilë, paske mire, paske. Jam të ru meftu edhe panirin tjetë. O, po... Ja, pasha, zëtë, zëtë, ja, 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 poshë, zëtë, nga... Qore, nuk kam... O, po... O, pasha, zëtë, o, s'kam qonë. O, ta fef qonë, po... O, jo, mo... Ti e din që ti e ki venin të në këtu. E din. Kur do që të vjene kom venin e vetë? Qashtu, une e kom venin e vetë. Atere! Poshë, zëtë, ti në më që fjerë. Bas Jakub, mos e mba bëjë në zëtë se nuk u mirë. Ani në poshë, na imin. Po, e, mo... Ha? Më shtirë, po... Flasë mi veqën e ti e qëre, flasë mi kina dhe rinë. Atere, po, po, po... Sirish, sirish, kisha me bosa. Jep të obliguar që sonë të ta zhvillojmë këtë debat sa me mirë, eftojmë gishtin matë mollën qeveri, frizurën matë këthime thik për pjetë, katër e tjeshëm slim fit, Hashim Thaçi Shima, hajde këtë minister, e ki mësu mirë fushatën, kriminisër, që e vejtë pak shtu? Ajde mirë, a vëllo dhe? Kriminisër, lirish, a mujte? Ka dalje. A vëllo dhe, shkur të kua pak se ki hongre në ashtë të të prashtë? Ushë që, fandit, Bruxellit, shtetët bashkuarët Amerikës dhe baroneshës Katrin Ashton! A pe potencialire, prasti me thirë tjetërin? Unë e këtu duat potencaj qartë! Ku? U gjatë, po sa horim që. U zborë dhe këtë këtë ministrë, hongre. Me ko po shkojshin këtu, por... Po, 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 edhe ki putë, vjetë sërme. Pjen bon, po shkojnë, po vinë. Thank you, Smith. Din da kik. Po, po, atëhere, po hum për ko. Eftojmë ministrën e kabinetit Thaçi, tifozën e Barcelonës. Me fanelë të Lionel Messi. Vlora Citaku Messi Zalola. Hajde, Vlora. Me hile u kuat, me hile nuk e ndzoa. Gola a kuar, u kuat e nac. E ka prik me dor edhe nuk e ndzoa kur heqat gol. Se Barcelona u kuat shumë fizibile, apo? U kuat fizibile, po aj i ziv, ja u ka prish fizibile dhe në ditë në patë marakon. E klutna shumë ka qenë e hapun, une nuk e di që a ka ndodhë atë. Heqe ndorë mje më doga s'ka potë, që a ki më drem? Heqe perrime, hej, heqe perrime, se që a ki më heqe perrime. Qërë i punë tuarë të? Mirë pa e mderit, po. Si kalove? Shumë mirë pak jo me lodhën me qatë që umbi, po qa me pak. E di, e Allah, jo me lodhën po këputë një menisat, po, pa shë zote. Vishë pjo shumë me thalormat viju, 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 shpejt, dhe me ku të kështu nërë në trafik të bjetë cigare. A e pe lojën, bro, a e pe lojën ti? E po, për në malë që po. Qa të dok? U në? A të dok, qa të dok loja? Hupi, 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 hupi. Jo, mërë, si jom të folë pali... Bate, akum ti se ti që është futbol, e klut, ma e... Para se për temperatura, për do kësi me mojtë në gujë kësi hopar si e ndo. Qaj unë ato? Hopa, vish... Jo, jo, si mojtë, jo. Atere, pa humë për koftojmë edhe deputetën me... Se fta s'ki nevoj, si qëtë... Meli hasë të tërngolli. Hajde, Mel.
pjerë. A mujte? A mdojle? Po, deshta dhe thonë nuk i nevoj më mftu, publika din e njojnë këtë milihatën. Oshte vërtet? Oshte vërtet? Fëndirë shumë. Atëhere, vazhdojmë me rrjedhën e emisionit tonë. Vazhdojmë me... Meli? Lëvi. A e në koncentrume? Po. Që shkallut? Mirë, fëndirë. Mirë, shdash? Po. Bas Jakub. Përgjë. Kohës e fundit. Po flitet që doni me hap apo me aderu në parti tjetër. A për të rëgon këti publiku, këti Naimi, këty në musafirve, po, është e vërtet. A doni mundo me hashimin, a doni me vërdu pra bashkë? Është e vërtet, realisht, funit, po. Zotë e kalon mundo. Qa është ojë? Jëndo pengamer, thejshë? Po, jëndo pengamer, nuk është morë mundo. Dëndomi edhe na, jemi bosh pije modhe. Qashtu? Jënë rritë fëmija, nuk pëllojnë asë televizion me këqyrë. Dë me thonë, shpija jo në bo, kur du në hinë, kur du në delë. Mm-hmm. Pa kërsite, pa që lëdirën, kur kërveç hinë e delë qashtu. Mm-hmm. Dë me thonë, ka orë koha që edhe na, dohmi, sa dhe pak të kina, gjithë ku shpinë, tunë, veqe veqe. Ashim, ka orë koha, me ndonë, dhi, edhe, be, bashkë. Pat Jakub, Kriminisë? Ato veç në ndoftë bleran stavileci, sepse une as kam dhen, as kam dhi, as kam dash, as kam cjap, por në horoskop jam bri cjap. Pat Jakub, s'ka jeti? Une agregat. Me fjallë e urë përpëllore, thetë fëllë i zenës, fëllë i stenës, e po ta fjallën dhite dhe dhe më thonë fjallë përpëllore, e po ta fjallën. Kompetencat e tua ti, kompetencat e mia, une. Do me thonë, pi banë e dy partia, po? Ja, ja, une dhe me thonë, po dalin shpitamë, salën tani. A, shpitone. Po, e me. Okej, hajri e boft, hajri e qoft, hajri e dini, e thoft! Sepse dej që tu ko ka konë kjo punë, por, shkat vje prej zotit, velkom! Por, bat Jakub, ku ta këqysh në tjetër nën, ledekeja si ndo, jen do e su bon nomi. A ti po dhe mu do si lidi këja? Pasjako, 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 pasjako. E ju, pasjako, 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 pasjako. O, pasjako. Lepe, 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 dhe mu bo atmosfer halat. Moma, moma. Jo, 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 normal. Një veç një minut. Pasjako. Vezi shka s'kja. Ta kanë qef, ta kanë qef mu. E din. Vezi, gjes, pasja hajnë posh, zote. Pat Jakub, klutna, le karriken se ne dohemi mënyrë të qetë, mënyrë demokratike, si shtetet e bashkuarët Amerikës, si Brukseli dhe si fush Kosova. Unë jemi rritun edhe nërmanë se po të njetë asë kur që me boveç do është ta jemi kushtru, tri sems edhe pisems. Po, edhi, okej, ullo, ullo. Nëse ndodh mu ndohë, une nuk e lëshoj që veri, na aty jo. Okej. Po. Pat Jakub? Une, Pat Jakub, unë jam me ty, mos tanin. Meli, për që je pa parë. Fëndirit. Faleminderit Flora, faleminderit Shtetet e Bashkuara të Amerikës, faleminderit Ismet Bogujevcit. Pse? Vetëm për arsye se kam pështetjen e plotë të qeverisë së Republikës së Kosovës dhe timin personale si kryeministër i Republikës së Kosovës. Hashim. Çka doni më do pas Jakub ju në mesveti konkretisht? Po mua si pas rani të më takon parlamenti, po. Sepse jam edhe më i vjetër. Mua më takon edhe do deputet që janë pak më të vjetër, e kur më sta harrojmë domethënë bifin e konventit. Mhm. Edhe më takon mua. Bash me shankë edhe qysha me aparatim ato, kuptuar. Kriministë? Kur jemi të ndarja, po. Unë këtu duhet potencoj qërë. Ashtu, ashtu të t'kollë. Mendimi im, ashtë që ne ta morëm një plak të mahalës, dhe t'na donë. Zdu asma shumë, nuk du asma pak, du njëjtë. Si une, si Baci Jakub. Por Baci Jakub tha se mu më takon kuvendi, bëfija, ato tjera cene. Unë këtu thamë qërë t'azi. Mund të akon qeveria Republikës e Kosovës. Pse? Sepse shumë e bukën e këmë hongër atu, shumë e musafirët i këmë prun atu, shumë e ministra, zavendës ministra, i këmë donë lodu në qeverinë e Republikës e Kosovës. Pra me i fjalli këmë shkarku. A shemë ja u papë shhojrin qeverisë, ministrave, zavendës ministrave, se këni boki qeverisë që shashtë modën e si me kone kines me dy kartila. Hej, luta, veç fatë, mell, ki kujdesi që apëllë, a? Nuk foli, melli, edhe t'lumë. Jo, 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 si ti ma hirë djetë, zyherë ma hirë, mu ma ku të qeverinë e Republikës e Kosovës. Zyherë ma hirë, luta, me,
Lutem se jemi të i përdojt në emision dhe ponit nga ondë, bre. Bacjakup! Unë mendoj, po, ti mendon, Hashimi ka drejt me marr edhe parlamentin. Bat Jakupu plak edhe nuk i vim fort. Ja, sa për plak, që plak, bas Jakup, që hajtë të një dur të ban, apo dën me ta fy, apo dën me ma fy. Që e vi provoj? Bo, kalim dhejt një, për parlament të kënësovesh, kur të fjolla, kur të fjolla për parlament të kënësovesh, mund të akojnë mikrofonat bashkë me zirim. Edhe pikë, që janë qenë kërkuna heqë. Se unë kur të janë ishë me bo me gjeshtë, jemë shumë mjështirë, ullë, që janë shtirë. Këministën? Bac Jakup. Uno. Na shta gjithë qka mujë me dhënë, por vetëm një sen pësë mujë me të japë. Ja, ato së të jetë. Ja, janë shtë... E janë shtë gjeshti, sepse me qëtë gjeshtë e kom marrë pushtetin, me qëtë gjeshtë e kom marrë qeverin, me qëtë gjeshtë e kom ullheqë partin, por ka herë me këtë gjeshtë e kom kruë dhe veshin. Apo të nërë të këpëllen në kërë për jashtë? Jo, jo, mirë, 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 jo, jo. Me qëtë gjeshtë e ke kruë dhe hunë. Por, Bac Jakup, në basë që ti gjeshtë ti jarë dhe e ullë në kuvendin e Republikës e Kosovës, e tashtë po ja këthën shpinën këti gjeshtë, por nështë që gjeshtë është i madhë, është gjeshtë i Shtetet Bashkuarët Amerikës, i Brukselit dhe i Bashkimit. Nuk është e vërtin që këtë shpinën. Me këtë gjeshtë e ke kërdojnë... Bac Jakup, a se kiti këto? A ke përdojnë e gjeshtë të? E kam, po zakonisht nuk kam qëtë mi përdojnë gjimpjur të trupit. E përdojnë manjen. Shtë vërtit. Edhe më shi legojnë në hashim. Mësë më qëmë nërvëzru për anë popë të këtë. Bac Jakup. Hi kung fu për të kanë zëj. Jo, Bac Jakup se... Hashimin të lutna, hashimin e dojnë të gjithë. E donë e strada, e donë skena, e donë edhe doja i vetë, krejt e dojnë. Dojnë se pse dojnë? Se ka punu dhe me ka, se Bac Jakup s'pas ka punu. Qa është i me? Ka punu, ka konkretizu, ka qodru, ka demokratizu, ka politizu, talat i ka bo. Ka nalë mikrofonat, mikrofonat, jera me ratë. Falim derit me lë shumë, të dhjim ka bo. Bac Jakup, më stanin, e ki dyrë qelë në leonës, më si pas qelë të rëketi qelë dhe kush, qështi qelë kush, qelë si dhe ki në lullë. A dy që vërë qelë, më stanin. Amen. Në salonë i madhë, kena vetur në balë të gjokët dhe, kena me knoqë. Mel, falim derit që më të adi për njerë, për nuk e kam jetë më ordë, për du me bo shpin tam, me bo salonin tam, me pos banin me fem që mi tjerë flakët vetë. Edhe nga këna më ordë, me ta puna i bakëshesh, me ta bo për hajnajsë. Dhe më njëra hatë, se s'për du me marë kërkënsh, veç për du me bo shpin tam, me për nuk për kitë popëll. Bac Jakup. Si kaq, urna. Autostraden, morin mërdor. O, pasha familen, nuk të alëshoj kur, sepse është e qeverisë e Republikës e Kosovës, na e merë. S'na bojnë vë, ullë. Autostradën mërinë mërdarë, si pasë bunrave, duhet me ashtë i gurin mjë ngullë, edhe me kam për të më vlaznin, edhe duhet me lëshua autostradën 3 metra për gurin. Normal edhe për motra. Ej, ka dalë, ju mësë ngullë i gurë në autostradë, se që shtot një fjallë kineze. Elhem pun që anë pa qa, për tëmë. A mos në dërëjtë këmë thonë, që shtot një fjallë kineze, gurë, bëhet murë. A shima e ta shvip. Shumë e mirë. Shumë e mirë. Shkam qarë. Ja, qarëski, ja, qarëski, me, qarëski. Po t'ja penin mërë fjallë kineze, oj qurë. Kjo fjallë e unë ka pëndore jo, ja. Ta bonë. Të përthonë, e keni vendosë që definitivisht një dy ma mësë në funksionu bashkë. Me shte bërti. Unë dam në ërësi atë të kërbitën e ti më puse një me cëllja të mi unë dam në ërësi atë të kërbitën e shi më puse një me cëllja të mi. Jo, dytë njëherë u puthën, njëherë mytën të në punë këtë falë. Mirë, s'ka lini. Hajshim. Ullu, këtë ministrë, ullu, këtë parlamentar. Bac Jakup, javën e kalume, keni shumë një deklaratë për opinion. Ashtë e vërtet. Cilë është e deklaratë që do të thoni sot pas një javë? Do të bojë sonë, të thamë ashtë. Publike. Publike, falim dhe e qëmë. S'ka gjo.
Delin rrim qështu. Urbët Jakub. I fort jam. Bashkimi kombëtar është detyr për ne, i ku do jem shqiptar, ne tjetojmë i dhe. Bashkimi kombëtar është detyr për ne, i ku do jem shqiptar, ne tjetojmë i dhe. Atëre, në këto emocione, Meli, po? Nuk ishe po dohe, se për që s'po dohe së rrihet. Hajtë, po, Meli hape! Meli hape! Faleminderit shumë, marketing!